pasi në fakt për mua. Pozicionet janë të qarta. Sa do që ne që jemi pjesë e politikës, konsideroj që jemi në një moment tjetër historik, të mos themi vendimtar, të fitores ekstremit të djathtë, që shifet se ka një tendencë të rritjes në gjithë globin, dhe në anën tjetër mbrojtjes vlerave liberale të demokracisë, po të cilat që pa tjetër paraqiten me nevojën e ndryshimit të madh, sepse demokracia, siç dim dhe siç është premtuar, nuk është duke dhënë rezultatet e duhura në nivelin e krimit të barazisë dhe shpërndarjes së mirave publike. Tani debati sigurisht që në Amerikë ka sjellur pasqyrën reale që ekziston atje, është një fragmentim i skajshëm që nuk është parë ndonjëherë në historinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Unë sa po u ktheva nga një vizitë dyjavore atje, të gjitha elementet e këtij fragmentimi shihen në debate ndërmjet njerëzve, ndërmjet grupeve të interesit dhe kudo në nivelet e shoqërisë amerikane. Dhe natyrisht ajo u pa edhe në debatin e dy presidentëve, se kemi një divergjencë të plot të qëndrimeve, mendimit politik, rrugtimit që shoqëria amerikane si një nga shoqëritë e shtetet më të zhvilluara dhe më të rëndësishme në globin tonë, janë në këtë situatë. Kjo mund të sjellë, siç e pam, edhe ndryshime të mëdha edhe në marrëdhënien ndërkombëtare që na prek ne, Bashkimin Evropian, NATO-n, konflikti me Rusin dhe të tjera. Po, ajo çfarë u vure nga Donald Trump, pasi nuk është edhe shumë rasti, sepse jemi mësuar ta shohim edhe 4 vjet më parë një debat të tillë mes dy kandidatëve, edhe pse atëherë 4 vjet më të rinë të dy, dhe pa shumë ngarkesa mbi supë që i kanë sot, qoftë në marrëdhëniet në politikën e jashtme, apo në marrëdhëniet me drejtësinë në mënyra të ndryshme, por të dy po përballen si zoti Trump, ashtu dhe zoti Biden, me probleme njëri të drejtë për drejtë, a tjetri përmes djalit të tij. Ajo çfarë duke në fakt që të rrojë vëmendje dhe ka qenë ndoshta një nga goditjet më të forta të demokracisë amerikane, ka qenë sulmi mbi Capitol Hill, dhe këtu duket se u fokusua edhe zoti Biden, mbrojtja e zotit Trump, por zoti Trump nuk pranon që të shprej qartë nëse do ta njihte apo jo rezultatin e zgjedhjeve në zgjedhjet që po vinë. Pra, duket se edhe këtu Amerika po shënon një ndryshim të madh nga kursi që ka pasur deri më sot. Natyrisht, unë mendoj që kjo është pasoja e atij fragmentimit të plotë që ka arritur Trump të krijojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe në anën tjetër, demokratët nuk kanë arritur që ta mbushin boshllëkun në këto 4 vite për të riparuar marrëdhënien me, si themi, partinë republikane tradicionale. Do të partia republikane është në krizë të thellë, është kapur nga Trump, nëse mund ta quaj ashtu. Republikanët e McCain, nëse mund të identifikojmë të tillë, nuk ekzistojnë në fuqinë dhe zërin e tyre në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është një fatkeqësi jashtëzakonisht e madhe. Dhe natyrisht që keni të drejtë plotësisht, degradimi i tranzicionit demokratik të pushteteve në Shtetet e Bashkuara është duke u përballur me një fenomen të ri i cili ka një përkraje të jashtëzakonshme. Por pse ka ndodhur kjo? Është pikërisht sepse është arritur që votuesi amerikan të jetë i skajshëm dhe i fragmentuar. Për shembull, kemi frikën e madhe në Amerikën qendrore, në Shtetet e Bashkuara pjesën qendrore, që kemi të bëjmë me një liberalizim të skajshëm të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku të zinjët dhe si themi grupe tjera si LGBTQ e të tjerët po marrin shumë shumë hapësirë dhe po shpërbëhet si themi koncepti amerikan i shoqërisë amerikane. Dhe në anën tjetër, ekstremi tjetër është që sikur me gjuhën e përjashtimit flitet për të njëjtit, dhe kjo vërehet se nuk ka prodhuar realisht hapësirën dhe platformën për një diskutim në frekuenca të njëjta për politikat zhvillimore, për çështjet që rëndojnë mbi shoqërinë amerikane dhe globin në përgjithësi, duke marrë parasysh
përgjithsinë. Do thotë kemi të bëjmë me një debat i cili as pak nuk është konstruktiv dhe që vrejet edhe në vende tjera, por fatkeqësia është se Shtetet e Bashkuara ndikojnë në masë të madhe në gjithë globin. Janë gjithë me sytë nga Amerika. Dalim pak tek politika e jashtme. Një biznesmen në politikën e jashtme apo një politikan i cili ka kaluar shumë sfida të politikës së jashtme të marrëdhënieve ndërkombëtare. Pra, po referohem zotit Trump që përgjithsisht edhe në të shkuarin i ka parë konfliktet dhe marrëdhëniet të lidhura me ekonominë apo është munduar të zgjidhë përmes ekonomisë. Prandaj tash një biznesmen në marrëdhënie ndërkombëtare. Ndërkohë nga ana tjetër zoti Biden është ndoshta vazhdon atë rrugën e shtruar nga paraardhësit e tij për dekada në politikën e jashtme dhe rolin që Amerika duhet të ketë në politikën e jashtme botërore. Në fakt mendoj që nuk kemi se çfarë të presim të re nga ajo se çfarë kemi parë për 4 vite nga presidenti Trump. Unë do shkoja pak më tutje se sa formulimi juaj, nuk është diplomaci në përmjet ekonomisë, është një, si themi, paraja lëviz çdo gjë për mbrenda interesit të, ky është një thjesht të zim, keni parë flirtimin me autokrat dhe diktator, si Kim Jong-un, dhe të tjerët në mandatin sa ishte presidenti Trump, keni parë zotin Grenell që ishte ambasadori në Gjermani dhe mandej u bë përfaqësuesi special për Ballkanin perëndimor, i cili nuk shifte gjë tjetër përveç se marrëdhënieve në lidhje të shkurtra për gjenerimin e paras, e cila konsiderohej si formë e penetrimit të interesave që mbajnë konflikte të hapura. Dhe kjo lloj mbyllje, siç ndodhi edhe në rastin e Afganistanit, ku ulën me disa taleban në Katar, nënshkruan një marrëveshje pa përfilur fare procesin që do të rrjedhte më pas nga një vendim i tillë, i bie që analiza e zotit Trump në politikën e jashtme ka të bëjë vetëm me një gjë, që të shkruhet një sukses kudo dhe para pati të ketë një rrjedhje të paras, e cila do përfiton të familje ti e ngushta apo njerëzit që punojnë në rrethin e ti. Tani, njerëzit do thonin, edhe kjo është një formë e mendimit të politikës e jashtme, por unë mendoj që përjashtimi dhe thjeshtëzimi i plot i diplomacisë në zgjidhjen e problemeve, pa u thelluar në çështje dhe pa marrë në përbazë analizën e thukt të çështjeve, i bie që problemet krijojnë probleme të reja, siç u krijuan në të gjitha këto vende që unë përmenda më herët. Në anën tjetër, nuk duhet përjashtuar faktin se forma e një diplomacie tejsisht korrekte që ka përdorur bota perëndimore demokratike nuk ka prodhuar rezultatet e duara. Thash, premtimi për demokracinë nuk ka sjellur ligjin në shumicën e vendeve ku ka fituar demokracia pas komunizmit, përveç në të themi deri diku në Evropën qendrore që me shpejtësi u përfshi në Bashkimin Evropian. Por në vendet tjera në përbot aty ku promovua demokracia, populli, qytetarët u lanë në mëshirën e krimit, korrupsionit, tranzicionit të pafundëm e tjera e tjera. Do të thotë, duhet të kemi një përafrim të këtij qëndrimi të thjeshtuar dhe një qëndrimi plotësisht të komplikuar dhe inert në anën tjetër. Është se s'funksionoi demokracia apo se vendet të zëna me punët e tyre ndoshta e hoqin pak vëmendjen dhe u mjaftuan vetëm me stabilokracinë. Mjafton që janë vende stabile, nuk ka rëndësi fare se çfarë ndodh aty. E vërtet, stabilokracia kjo tregon në fakt që qeverisja globale, global governance, si që quajmë në termate, dështoj që të përcjell procesin e globalizimit dhe penetrimit demokracisë që pushtetet lokale, pushtetet nacionale, në pushtetet dhe qeverisjet që erdhen pas rënjës të komunizmit, të kenë një llogaridhënie e cila do ishte në interesin e qytetarëve dhe ndodhi e kundërta. Sikur u besua që demokracia në fillet e saj do ta ushqente veten, në fakt çfarë ndodhi, u kapën këto shtete nga krimi i organizuar dhe mungesa e zbatimit të ligjit së në formën e pavarur. Tani sigurisht që po bëj një generalizim, por në shumicën e vendeve, aty ku u promovua demokracia, përfunduan me një tentim të lidhjes së shkurtër me ata që i quajnë
ju me të drejtë stabilokraci ose pjesë e stabilokracisë, dhe në anën tjetër nuk u vendos qeverisja globale si formë e mekanizmave për sigurimin e llogaridhënies. Dua të dalim pak tek pjesa e Rusisë dhe Ukrainës. Zoti Trump shpeshherë duke besuar tek marrëdhënia e tij personale me liderët, mendon se mund të zgjidhë synimet e atyre liderëve që në fakt janë për të krijuar, po them këtu në rastin e Vladimir Putin, duket se qëllimi i tij është për të rikthyer atë perandorinë e dikurshme që kishte, pra për të pasur një rol tjetër edhe në vende që kanë qenë ish republika të Bashkimit Sovjetik, apo qoftë edhe për të pozicionuar veten më mirë në arenën ndërkombëtare si një vend lider, pra duke mos ia lënë gjithë leadershipin Shteteve të Bashkuara. Është e mundur një marrëdhënie personale për të ndryshuar një qëndrim kaq strategjik që duket se tashmë po e shpalos Rusia? Mendoj edhe nga ajo që u tha dhe çfarë përcjell nga politika e jashtme që e Shtetet Bashkuara, këtu kemi të bëjmë me një lexim të keq ose një keq lexim të pozicionit të Condoleezza Rice, ish sekretarës së shtetit në kohën e udhëheqjes së republikanëve, kur thotë se Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk do të kenë mundësi, kohë dhe energji që të merren me të gjitha shtetet e vogla dhe duhet kërkojnë partner në rajone dominant që mund të kontrollojnë ekonominë dhe paqen, stabilitetin e tjera tjera. Do thotë Trump në fakt ka bërë këtë leximin, besoj, të një pozicioni të tillë dhe të ndon prapë në lidhjen e shkurtër nëpërmjet liderëve, në këtë rast me Putin, por nuk është përjashtim. Keni parasysh afinitetin me autokratë të tjerë, përfshirë edhe Urban në Europë. Po edhe me liderin e Koreas. Ishte i pari. Edhe liderin e Koreas Veriore. Dhe kjo është që ideja që nëse dikush ka treguar afinitetin e një ekspansionisti dhe dominancë në rajon, ai të jetë partneri i Trump dhe politikës së jashtme nën përkufizimin e thjerëzuar republikan në Shtetet e Bashkuara. A është e mundur një gjë e tillë? Sigurisht që fitoret e vogla mund të jenë aty, po janë afat shkurtre, siç e pam, sepse paqja, zhvillimi ndërkombëtar, barazia, investimet në favorin e një ekonomie të qëndrueshme në të mirën e planetit. Keni parasysh Trump në mandatin e parë, vendimin e parë që mori ishte tërheqjen e Amerikës nga pakti për klimën. Dhe këto janë të gjitha vendimet që tregojnë se analiza është e shpejtë, e thjeshtë dhe sipërfaqshme, pa u thelluar në shkencë dhe në studime, dhe natyrisht që edhe diplomacia është shkencë në vete. Marrëdhëniet ndërmjet dy liderëve duhet të jenë të ndërtuara mbi parime dhe marrëdhënie e konventa ndërkombëtare. Nuk mund të jenë, si themi, ulje në një tavolinë kafe ku gjëra diskutohen sikur është kjo një shitblerje thjesht e dhomave të hotelit. E kuptoj. Trump Biden në rajon, duket se Beogradi dhe Tirana kanë nisur tashmë marrëdhënien e biznesit me familjen Trump. Po Kosova? Tani, sigurisht që ajo, kjo është një, si të themi, një vazhdimësi e dhomave të hotelit, edhe këtu në Shqipëri, edhe në Beograd, si duket që familja ka interesin që të zgjëroj biznesin e hoteleve dhe hapsirave. Kosovë, besoj që, si të duket, kemi një ngërç në kuptimin e investimeve ndërkombëtare, kushdo që janë ata, po jo që pritet ndonjë marrëdhënie e re me Trump në Kosovë, besoj. Kjo mund të jetë në fakt shumë serioze sa i përket pozicionit Kosovës. Edhe për shkak të qëndrimeve në të kaluarën, por edhe për shkak se Kosova mund të llogaritet si monedh kusuritje për ato që mund të konsiderohen përfitimet të familjes Trump në Beograd. Dhe kjo mendoj që është huqja më e madhe e kësaj qeverie këtu, nëse mund të bëjë ndërlidhjen duke humbur një mundësi të jashtëzakonshme katërvjeçare të kooperimit të afërt me administratën Biden dhe duke lënë Kosovën në një mëshirë të një veprimi shumë arbitrar nëse Trump vije në pushtet.
Por duket se edhe marrëdhënien me zotin Biden dhe administratën amerikane, qeveria e Kosovës nuk është se ka pasur dhe aq të mirë, madje ka pasur kritika të vazhdueshme, përfshi dhe sekretarin e shtetit, po kështu e pam çfarë ndodhi edhe me të dërguarin Gabriel Escobar. Pra, duket se nga njëri president në tjetrën Kosova po luhatet pak me partnerët strategjikë. Po, unë e thash që është lëshimi më i madh, është një huçje e jashtëzakonshme, sepse me Biden sigurisht kemi pasur dyert të hapura të komunikimit dhe mundësisë për afrimit, një marrëdhënie shumë përbajtësore, do thoja, të interesit të administratës Biden për të ruajtur stabilitetin dhe integritetin territorial të Kosovës. Ushtarët amerikanë ishin ata të parët që u vendosën në vijën e konfrontimit me kriminalet sërb në veri, kur ata erdhën nga Serbia për të shkaktuar tensione. Ambasadori amerikan në Kosovë ka bërë një punë të shkëlqyeshme në navigimin e kurthave të cilat janë përdorur për rajonin që të futet në një konflikt të ri, spirale konflikti, për të këshilluar e për të dhënë edhe rekomandimet që Kosova të mos jetë në krye të një skenari të mundshëm të provokimit situatave, dhe kjo e ka bërë që administrata Biden të tregoj afërsin me qeverin, se kur ti mori një qëndrim të tillë për 4 vite, duke qenë jo kooperues dhe përjashtues, sidomos për këshilltarët nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Ministrinë e Punëve të Mbrendshme, në Ministrinë e Drejtësisë, aty ku Kosova situohet më së shumti të prezantojë veten për të arritur objektivat e integrimit euroatlantik dhe hapat e tjerë të rëndësishme marrëdhënie ndërkombëtare, është huçja më e madhe e cila do i kushtoj Kosovës në cilin do rast. Edhe një pyetje të fundit kam, do vi pak në Europë tani, pasi duket se të zgjedhjet në Parlamentin Evropian kanë mbaruar, balancat nuk kanë ndryshuar pavarësisht rritjes së disa partive të ekstremit, por do të kemi një shef të re politikës së jashtme, Kaja Kallas. Çfarë do të thotë kjo për Kosovën, për bisedimet mes Kosovës dhe Serbisë, pasi janë ankuar vazhdimisht se zoti Borrell vinte nga Spanja, një pëlqyes që njeh Kosovën, po ashtu edhe Miroslav Lajçak. Me siguri që do ketë ndryshime në nuancë, duke pas parasysh që vjen nga një vend i cili ka në kufi një hegemon të madh Rusi në këtë rast, që është situatën ngjashme me atë çfarë Kosova përjetoi dhe përjeton me Serbinë në kufi në anën tjetër, dhe vazhdimësia e marrëdhënies Rusi-Serbi do ketë ndryshim në nuancë. Por nuk pres ndryshim radikal të qëndrimit të BE-s, tani më kemi një qarkore të re që rastësisht, të mos them me qëllim, më ra në dorë që është duke u diskutuar shtrëngim edhe me tutje i Kosovës dhe kryeministrit Kurti pas takimit dështuar me Vučić në Bruksel, dhe qëndrimit Kosovës ose më mirë thënë Kurtit ndaj Borrell dhe institucioneve të bashkësisë europiane. Është kjo qarkorja e shtrëngimit të marrëdhënieve të të gjitha institucioneve të bashkimit evropian, kombeve të bashkuara, agjencioneve të kombeve të bashkuara, largim nga mundësia e diskutimit për heqjen e masave dhe vazhdim i masave kundër Kosovës, dhe eventualisht edhe krijim të shtrëngimeve të tjera dhe ndalimeve, limitimeve të reja për Kosovën. Kjo tregon që edhe zonja Kallas nuk do ta ketë të lehtë, edhe sikur të doj, që të kapërcej të gjitha limitimet e krijuara si pasojë e keq menaxhimit të marrëdhënies së Kurtit me Brukselin dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse O'Brien e tha dje që ishte në linjë të njëjtë me Borrell sa i përket qëndrimeve të Kurtit në Bruksel. Pra, me këtë që po më thoni, do thotë që masat nuk ka shans që të hiqen, vetëm thjesht mund të ketë masa të reja. Saktësisht, ajo që pritej që të diskutoj në këshillin e ministrave si rekomandimi Borrellit për të larguar masat nga qarkorja që kam parun, që qarkullon, është e qartë që do vazhdohet dhe është suspenduar procesi i vlerësimit
për mundësinë e heqjes të masave. Dhe kjo i bie që Kosova do jetë edhe në planin e rritjes, the growth plan, në linjën e fundit të aprovimit dhe marrjes së mundësisë financiare që ishte para por dikun rreth 800 milion euro të përfitonte nga fondi 6 miliardësh për Bashkimin Evropian. Dhe këto sigurisht që mund të mbulohen me populizëm për një kohë të caktuar, por ajo që i bën Kosovës është që të mbetet e fundit në proceset eurointegruese. Duke Bazi, faleminderit shumë që ishe sot me ne. Ditë të mbarë. Ju faleminderit edhe juve. Punë të mbarë atje.